Të nderuar shikues, jemi rikthyer në studion e Editarit me deputetin e Partisë Socialiste, njëkohësisht dhe antar i Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore, zoti Adnan Shameti, i cili tashmë ka mbërritur në studion ton. Zoti Shameti, mirëserdhët. Mirëserdhët. Keni prezentuar sot, në fakt ekspertët kanë sjell drafta mendimet kryesore për reformën zgjedhore dhe ndryshimet në kodin elektoral, megjithatë duket se kritikat e para, të cilat kanë ardhur nga vetë opozita e re në parlament, kanë qenë ato për mos adresimin e pikave bazike, të cilat vinë si rekomandime të OSB Odir. Pse u vendos të ishte e tillë? Lajmi i mirë për seancën e sotshme të Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore është që kemi vijuar normalisht punën, sikurse e anoncuam edhe në mbledhjen e fundit të këtij komisioni. Është proceduar sot me bllokun e parë të gjetjeve dhe rekomandimeve të OSB Odirit në bashkëpunim të plot me ekspertët tashmë të miratuar në këtë komision të posaçëm të reformës zgjedhore. Janë trajtuar në këtë blok të parë të këtyre gjetjeve çështje që kanë të bëjnë me fushatën zgjedhore, çështje që kanë të bëjnë me respektimin apo përcaktimin e kuotave të caktuara në listat zgjedhore sa i përket pjesëmarrjes së femrave në këto lista, çështje që kanë të bëjnë me ndikimin e administratës gjatë fushatës zgjedhore edhe elementë që kanë të bëjnë me këto gjëra. Bloku tjetër ka të bëjë me gjetje që do të kenë lidhje me financimin e partive politike, gjëra që kanë të bëjnë me depolitizimin e administratës zgjedhore, ashtu si kurse u anoncua dhe në insertin e paraqitur nga ana juaj në lidhje me forcimin në thonjza të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sa i takon autoritetit të tij dhe vendimarrjes së tij gjatë para, gjatë edhe në përfundim të fushatës elektorale në lidhje me qëndrime që kanë të bëjnë edhe me veprimtarinë e qeverisë dhe mirë administrimin e gjithë procesit me qëllim që ndikimi i autoritetit ekzekutiv apo administratës shtetërore të jetë minimal, pra të mund të shmanget totalisht që gjithë njerëzit të votojnë të lirë dhe të përkrajnë atë alternativë politike që e mendojnë të duhur. Megjithatë, përveç opozitës së re, e cila sot ju kritikoi për mos adresimet edhe mos reflektimin e tyre që juaj quajtët çështje kohe fizike dhe do të jenë në një fazë të dytë, kanë qenë edhe organizatat jo qeveritare, të cilat kanë dhënë propozime dhe sugjerime tuaja, të cilat sot kur e kanë parë draftin, një pjesë të zbardhur, e kanë quajtur si një draft të dobët. A do të keni dëshirë dhe vullneti reflektoni këto sugjerime që vinë për ta përmirësuar, ndonsa ajo do të jetë në punë sipër? Ju siguroj që ne në komision kemi gjithë predispozicionin, gatishmërinë që të adresojmë çdo gjetje, sugjerim apo propozim, si nga NGO-t e ndryshme ashtu dhe nga opozita jo parlamentare që jam shumë i kënaqur që sot ka pas një adresim nga ana e tyre të çështjeve të reformës zgjedhore. Dhe ne mirëpresim çdo propozim apo sugjerim dhe do ta bëjmë pjesë të agjendës veprimtarisë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Duke u referuar Open Data Albania, të cilët ishin të ftuar mëngjesin e sotëm në këtë studio për diskutuar për drafta mendimet fillestare që kemi në dorë, ata thonë se keni gjetur një rrugë, një kanal, një formulë për të kamufluar sërish dhe për të mos pasur transparencë për burimet, fondet financiare të cilat vinë në drejtim të subjekteve politike. Janë në konflikt interesi tha sepse flasim për portofolet e tyre. Unë ju siguroj që kemi gatishmërinë edhe përmes ekspertëve dhe ekspertizës më të mirë, qoftë ekspertëve të brendshëm që kemi caktuar në komision, ashtu edhe përmes mbështetjes që kemi nga OSB Odiri, misionet përkatëse, dhe ekspertizën e ekspertëve ndërkombëtar që ka qenë e vazhdueshme pasi është një proces që ka mbi 2 vite që vazhdon, që të gjithë këto problematika që ju i përmendët të gjejnë zgjidhje përfundimtare dhe të menjëhershme. Çështjet e financimit të fushatës elektorale, çështjet e financimit të dhe të mbulimit mediatik gjatë fushatës elektorale dhe sot kemi pasur një debat shumë të shëndetshëm për një kohë të caktuar gjatë veprimtarisë në komision sepse mediat nuk kanë qenë pranishme dhe ju siguroj që varianti përfundimtar do të jetë dinjitos dhe do të gjejnë zgjidhje gjitha këto shqetësime. Pra, keni vullnet për të reflektuar edhe kritikat që vijnë qoftë nga OEQ-t apo edhe opozita brenda dhe jashtë parlamentit, e cila sot nuk është ulur me ju në tryezë, ndonse ka qenë ftuar, por me grupin e punës së ngritur për opozitën e bashkuar pikërisht për reformën zgjedhore.
kanë punuar dhe kanë dalë me një deklaratë ku thuhet se po punojnë për një angazhim për bashkët dhe ka një mekanizëm I cili mund të ofrojë konsensus. Dhe këtu flasim për propozimin fillestar që kanë pasur në tryezën e OSB Odir ku ishit dhe ju. Ajo që dua të sqaroj për gjithë opinionin publik është që qoftë në bllokun e çështjeve që nisëm për të shqyrtuar sot, ashtu dhe në bllokun e çështjeve të tjera që do të vijojnë në seancën pasardhëse, janë gjetje dhe rekomandime të OSB Odirit për 3-4 zgjedhjet e fundit, 3-4 proceset e fundit zgjedhore politike apo lokale që janë zhvilluar në Shqipëri, dhe kjo është lënda, ky është brumi mbi cilin ne në Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, ashtu dhe opozita jo parlamentare, apo dhe NGO-t e ndryshme që operojnë në Shqipëri, duhet të shtrinë punën e tyre. Kështu që mbi bazën e tyre, në opozitën jashtëparlamentare, ata sot këmbgulin se Bundestagu Gjerman nuk kërkon dhe nuk këmbgul vetëm për reformë, por edhe për konsensus, dhe është detyre juaja t'i ftoni, t'i përfshini, t'i involvoni në këtë reformë dhe finalizimin e saj. Nga pikpamja ligjore, procedurale, ne tashmë kemi zgjidhur mënyrën e përfshirjes së opozitës jo parlamentare përmes atij vendimi të pakove më parë të Kuvendit të Republikës Shqipërisë, duke I dhënë statusin e vëzhgues përfaqësuesit zyrtar të opozitës dhe ata janë të lutur që të marrin pjesë në Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore në çdo kohë dhe të sjellin gjithë propozimet e tyre. Nëse ata mendojnë që rruga më e drejtë për të prezantuar propozimet e tyre është përmes të tretve, qoftë edhe përmes zyrës së OSP Odirit, pse jo edhe ashtu. Është një propozim që sapo e dha dhe zoti Gjiknuri, megjithatë. E rëndësishme për ne është që të bëjmë një proces dinjitos dhe produkti. Zoti Shameti, ata kanë ardhur me disa propozime, ku duket se problemi kryesor është se ata nuk njohin komisionin dhe kërkojnë një garanci monitorim ndërkombëtar, një strukturë të re. Për ne, për Shqipërinë, është e rëndësishme që ai kusht, një nga dy kushtet që Bundestagu ka vendosur, meqense edhe ju e përmendët pak më parë, është të kompletohet procesi I reformës zgjedhore. Kompletimi I procesit të reformës zgjedhore është përmes implementimit në praktik me ndryshimet që ne do të miratojmë në kodin zgjedhor, të gjejnë pasqyrim gjitha këto gjetje të OSB Odirit dhe të bëhet e mundur kryerja e kësaj reforme zgjedhore. Dhe duke realizuar këtë reformë, gjejnë zgjidhje dhe shqetësimet e opozitës apo të kujdo tjetër në këtë proces. Duhet ta rikthejmë edhe një herë vëmendje, zoti Gjiknuri në një nga rreshtat e tij në komunikimin për mediat kishte edhe një sinjal të ri sot kur fliste për një rrudhje të kompetencave të institucioneve publike në një periudhë 6 muaj para zhvillimit të zgjedhjeve, duke e lënë një peshë më të madhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. A ka kjo një lloj lidhshmërie ose është një tolerancë për një nga kushtet e opozitës sot jashtë parlamentit, e cila kërkonte garanci me një qeveri teknike me 6 muaj. Ne kemi dhënë shembullin ton që në zgjedhjet e vitit 2017 kur kryeministri Rama e ka deleguar gjithë pushtetin tek përfaqësuesit e opozitës përmes asaj qeverie teknike, në thonjza, do thosha, kur ju la më shumë se gjysma e kabinetit, praktikisht drejtimi I kabinetit ju la përfaqësuesve të opozitës. Kështu që nuk shikoj asnjë gjë të jashtëzakonshme dhe anormale në këtë proces. Jo, mund të mos jetë jashtëzakonshme, megjithatë duket sikur I kthen institucionet në teknike dhe jep peshën kryesore Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ajo që ka rëndësi në fund të ditës është që shqiptarët dhe Shqipëria të kenë një proces zgjedhor dinjitos. Dhe kontinuiteti apo vazhdimësia e qeverisjes nuk është e cënuar dhe është e garantuar me gjithë këto amendamente apo ndryshime që presim të bëjmë ne në kodin zgjedhor. E rëndësishme është që në finale Shqipëria të jetë një proces zgjedhor dinjitos të pakontestuar në asnjë pikë dhe presje nga asnjë prej subjekteve pjesëmarrëse. Pyetja është, vullneti është real dhe propozimet janë reale, sepse dhe Komisioni Qendror I Zgjedhjeve kompetencat e saj mbarvajtja e procesit zgjedhor është kontestuar shumë shpesh nga opozita jashtëparlamentare dhe kjo nuk duket si një garanci, ndonse duket si qasje për t'u afruar me ta. Ju siguroj që ne kemi qenë serioz si në kryetherës, ju përmenda 2017-ën dhe në vijim, dhe të gjitha ato gjetje, ato problematika që po I shqyrtojmë në komision, I kemi me, po I diskutojmë me seriozitetin më të lartë dhe besoj që do bëjmë produktin më të mirë që shqiptarët presin. Urojmë të ketë produkt për shqiptarët, unë ju falenderoj që ishit sot këtu, zotë Shameti. Falenderit juve.